i krasni që në elektoratën e PDK-s, apo Bedri Homsën, apo Enver Hoxha me Bedri Hamzën. Onë menoj që Bedri Hamza është edhe një farloj, së tash PDK-a jeton me dy frika. Frika parë është që farpundu me procesin hagë, edhe është një parti, për shkak që të i proces është një parti e pezullunën, nuk nuk krijon politika që e rrit partinë, po me menaxhues status quo. Edhe frika e dytë është çka ka, ka më bëlet DK-ja në zgjedhje që kjo është ndoshtë Afrika kërësore. Po dhe e ka frikën se qka do të bëjtë dhe kreja në zhjë edhe. është gërë me të gjyave. Edhe është gërë me të gjyave. Për vendin e dytë. Për momentarisht po, po. Po, ashtë të duket, edhe ashtë të do tjetë me shumë gjazë, po kjo nuk do të thotë kur gjazë pozitive. Më më vjen keqë që për hirtë parë, opozita Kosovës hënë gërë për vendin e dytë për herë të nuk kena potencial me rëzuni për shtetë, o shqala opozita. Edhe në zjetë e, e fundit ashtu qe Dedane, e no. ka qenë, edhe në zjetë e fundit edhe në zjetë e fundit gora ka qenë për dhëtë, sepse e para o ditë vetë vendosa ka qenë opozita, është shqë rëzun për e po është hera parë, këtë dymja shtatës, që nuk mundët më rëzun për shtetët me votë. Po veqë prapë me analizu Bedri Homze, ndë me thonë si teknokrat, si njëri që Æ, është njëri dokumenteve, do me thonë njëri regullave, është këtë në regull. A, mirë po, në rathonat e shëshinës tonë, nuk më nëshme konë, më konsideru lider i mirë, o, e dhe kandidat i mirë, Avdolla Hoti. Ka që në provu, pro. Ka që në kërë ministri i mirë. Jo, si kërë ministri i mirë, po në rezultatin të jepove që fa e kërë rezultati adi, i 4 mëtë A fa i ti, a fa i ti, a fa i ti. Me problemi i kandidaturës e Bedri është që a ka i qëndrimi politike. Këtu përbi... Këtu që e tha, a guzon me posë qëndrimit politike të pavonë. Pasë edhe qëndrimit politike që mundet me i posë bëndri homës, a dhe i nëzjenë publik, ka më ushtru, e ka më ubudë diskutimi ma, a janë të qëndrimit politike të ti, apo janë qëndrimit politike që përjabin ata që jenë mas ti pra këto grupe që unë pe i përmendi. Kjo ka me qenë sfida e ti. Okay. Pra nuk ka me pas let me bind bindë Unë jem këmi... Bedri Hamza, kjo që pi u e unë e ka me qenë kjo, nëse i fitoj zhjitha që kam ju qeveris juve. Kru... Për shka që të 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 është, të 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 një lloj marionete ose kryetor i ardhshëm i partisë, por Që shihet. Çu që shi kemi konsideruar Abdullah Hotin që në një farë mënyrë është marionet i sa Mustafa sepse ai ka qenë lider i partisë, njëjtë mund të konsiderohet edhe Bedri Hamza që mund të jetë marionet. Por vetëm mund të jetë një me paketë me vit për përmbrime e kaluçit të kart. Shkurt. Okej, se kam një pyetje për zonë. Që dy të figurat që po përmendim këto, edhe zoti Abdullah Hoti, edhe zoti Bedri Hamza Në pozitat e tyne nga pozita e të financave kanë lënë gjurmë në çeverisën e tyne. Zoti Hoti më atë më